Edhe pse viti i ri shkollor ka nisur që një javë më parë, një pjesë e madhe e shkollave nëntëvjeçare dhe të mesme të qytetit të Durrësit nuk janë furnizuar me numrin e nevojshëm të teksteve shkollore. Mangësit më të mëdha janë hasur nga nxënësit e klasave të pesta, të cilëve u mungon pothuajse i si gjithë kompleti i librave. Në këto ditë të para, një pjesë e nxënësve janë detyruar të gjejnë mënyra alternative, duke përdorur librat e vitit të kaluar apo duke marrë edhe shënime. Mësuesit dhe drejtorët e disa shkollave në durës kanë shprehur shqetësimin për nëzonësit që nuk i kanë marrë të gjitha tekstet, ku kryesisht mungojnë lëndët e shkencave natyrore dhe të gjuhove të huaja. Me gjitha të pritet që ky problem të zidhet në ditët në vijim. Pas interesimit ton lidhur me këtë mangësi, mësojmë se arsyet janë dy. Mos prodhimi i sasisë duhur nga ana e shtëpive botuese dhe shpërndarja e teksteve pranë shkollave, që në fakt tani janë byllur. Këtë vitër i shkolor disa shkolla të zonave rurale janë byllur, ndërkohë që ato janë furnizuar si zakonisht me tekste. Në zënësit janë transferuar në shkollat të tjera duke si elkështu edhe fenomenin e mungesës të teksteve. Fëmijët të shoqëruar nga prindrit e tyre paracitën prej më shumë se 10 ditësh pran pikave të shqitje se librave për të pajisur me tekstet mësimore të munguara, ndërkohë që pritet transferimi i teksteve nga qëndrat ku ato janë me të pric. Dituria, dituria gjua më shumë, se diturin e ka, po jo me faqet plota. Vajza është në klasën e? E pestë. Edhe pse në ditët e para të filimit të procesit mosimor të shkollave në nëndvjeqare dhe të mesme me uzot për plotësimin e bazës materiale me tekstet e nevojshme, kjo problem do të vjoj të mbetet prezent edhe për disa ko, derisa të bëhet rishpërndarja e tyre në shkollat kundzënësit kanë shkuar.